Zonja dhe zotëri, historia që sodë të tregoj është historia një vajzë që me vetën luftoj. Sofia, bija një tregtari të madh, me prona të shumta dhe me emër të lartë. Kundështarët zili e kishin, e të dështonte, me zi e prisnin. Për të ruajtur kujtimin e pronave të tatit, aq shumë punoj, sa për të krijuar historinë e saj harroj. Veten dhe ëndrrat kishte humbur, vetëm për ta bërë familjen e lumtur. Për familjen e saj ajo sakrifikoi, mirë po sot ndje se për veten duhet të mendoj. Çfarë do të bëj kjo vajzë? Në mbetet ta shikoj. A do ta realizoj ajo ëndrrën e saj? Apo sërish do sakrifikoj? Ishe fëmi shikoj të ardhmen tënde në këtë pasqyrë. Po tani a do ndjej ky fëmi lumtur për jetën që krijoi? Urime motër, akoma nuk më besohet që ja dole për punën e re. Mamaja, është kaq i lumtur për ty, sa do të bëj një gostitë e madhe. Ja dole motër, o prap nuk po ndihem e lumtur. Si ndihesh? Ndihem bosh. Më duke si ku kam një grop në zemër që nuk po arrin të mbushe. Ka ndodhur diçka? Ndje pash një ëndër që më trazon. Sikur po mbaja një sanduk aq të rënd sa kur e mbaja më dilnin lopë. Mirë po kur e hapa, ishte bosh. Dhe sot dikush më solli këtë. Po kjo është pasqyra që... Unë shikoja vetën fëmijë. Do thea se këtu shikoj vetën, duke kënduar, duke par botën. Gjithashtu kishte edhe një shënim. Këtë thuhet, ku ishte fëmi, shikoj të ardhmen tënde në këtë pasqyrë. Por tani, a do të ndihet ky fëmi i lumtur për jetën që krijoi? Po ja zgjo. Çka po përfishet të më tregoj fatin? Si jam e sigurt për këtë? Po një gjë e di me siguri. Asgjë nga këto nuk është asnjësi. Mendoj se zemra jote po të përcjell një mesazh që e duke sakrifikuar veten tënde për të kënaqur babain. Ti moj një bartë rënd me vete, hoqe do nga ëndra jote më e madhe, vetë për të menaxhuar pronat e familjes e për të mbajtur kujtimin e babait gjallë. Që pas vdekjes së babait, ti ishe ndryruar në një njeri që nuk po të njeh më. Me gjithë kjo punë, gjithë të shifra, po kanë futur në një fluskë. Po tani kjo fluskë plasi. Kjo nuk është lumturia ime. Kjo nuk jam unë, sepse unë kam humbur. Gjeje veten tënde, motër. Mendo vetëm një herë për veten tënde, të lutem. Përshëndetje. Jam një udhëtare që kam humbur rrugën. Po, për ku je nisur? Nuk e di. Po e ja e ullu. Pra ti më the, se do që të jetor gjithmonë i lumtur. Mirë po kjo nuk është e mundur, sepse edhe lulet nuk rriten po nuk pati shi. Çdo lloj gjëje që ndodh për të na rritur ne. Çfarë duhet të bëjmë kur ngjecim dhe nuk dimë se ku të shkojmë? Në jetë mund të humbim dikë. Mund të humbim punën. Mund të humbim miq. Mendim se lodhemi e duam të dorëzohemi. Por prap vazhdojmë të jetojmë. Dhe diçka tjetër është më e zorshme. E di çfarë? Të humbim veten. Veten? Po, humbim veten. Atëherë mund të dojmë të pëlqejmë të tjerëve. Atëherë kur realizojmë ëndrat e të tjerëve dhe jo ëndrat tona. E si mund ta gjej veten? Duke dëgjuar zemrën tënde. Ajo tregon udhën e drejtë. Më duhet të shkoj.
U të mbarë në gjendjen e vetes tënde. Nuk di ku po shkoj. Po e candinga më qojnë këmbët. Njerëzit po më shikojnë të çuditur. Doshta mendojnë se jam e dehur. Po pse duhet pish, kur kjo jetë të deh vetë të miceron shpirtin? Ah, më lërni të prezentohem. Unë jam Askushi. Ma kanë zënë fytin fjalët që si thash atëherë kur duhet, e tani me zi flasë. E dini cilat fjalë. Dua të realizoj ëndrën time. Këto. Këto ishin fjalët që si thash. Këto fjalë ishin si gjarë për helmues që shiheshin në zemër, gati për sulm. I vrava dhe mendova se do isha e qetë. E çfarë ndodhi pastaj? Asgjë. Totalisht asgjë. U bëra më katare jetës time. Tani siç e shihni, jam vetëm dhe e dehur nga jeta. Vrapova pas dëshirave të njerëzve dhe harrova veten. A ja vlejte? As pak. Por jo më. Tani do luftoj për ëndrën time. Realizoj ëndrën time. Dua ta shkruaj librin tim të jetës në ritmin e muzikës. Nuk dua të shëndroj si manikinat në vitrinat e vjetra që po presin momentin e skadencës. Më falë, të lutem. Deri më sot, jam ndjerë e lumtur për punën tënde. Por sot, së ndjem krenare që e vajza ime, ndiqë ëndrën tënde dhe të rregoj botës zërin tënde.